Zyrtarët izraelit janë gjithnjë më shumë të shqetësuar se gjykata e lartë penale e OKB-s po planifikon të kërkoj urdhër arresta për udhëheqësit e tyre ushtarak dhe politik në ndyshimin për krime lufta. Sipas një analize të BBC, raportet sugjerojnë se kryeministri Benjamin Netanyahu mund të jetë mes tyre. Gjykata ndërkombëtare penale ka hetuar veprimet e Izraelit në territoret e pushtuara për 3 vitet e fundit dhe së fundmi edhe veprimet e Hamasit. Ajo ka fuqinë për të akuzuar dhe gjykuar individ për krimet më të rënda sipas ligjit ndërkombëtar. Kjo gjykatë ka lëshuar më parë urdhër arreste për liderët duke përfshirë Vladimir Putin të Rusisë, Muammar Gaddafin e Libisë dhe kryekomandantin e Ugandës Joseph Kony. Netanyahu e ka konsideruar mundësinë që figurat larta izraelite të bashkohen listës së të kërkuarve, duke akuzuar gjykatën se po përpiqet të paralizojë aftësinë e Izraelit për të mbrojtur. Në janar, gjykata nxori një vendim të përkohshëm që urdhëroi Izraelin të merrte hapa për të parandaluar akte gjenocidiale në Gaza, por nuk i kërkoi që të ndalonte ofensivën e tij ushtarake. Sa kaq, në një tjetër raport të Kombeve të Bashkuara thuhet se rindërtimi i shtëpive të shkatëruara të Gazës do të zgjasë të paktën deri në vitin 2040, por mund të zvarritet për shumë dekada. Gati 7 muaj bombardime kanë shkatëruar pothuajse 70% të ndërtimeve atje.